Republika e Maqedonisë sot e shënon 25 vjetorin e referendumit të zbatuar me sukses në të cilin qytetarët e Maqedonisë u prononcuan për shtet të pavarur dhe sovran. Shumica absolute mbi 95% të qytetarëve që dolën në referendum pozitivisht ju përgjigjën pyetjes së referendumit. A jeni për Maqedoninë të pavarur, me të drejtë të hyjë në fuqinë aleancën ardhshme të shteteve sovrane të Jugosllavisë. Hapi ardhshëm me rëndësinë për forcimin e shtetit ishte miratimi i kushtetutës së re më 17 nëntor të vitit 1991. Megjithatë, referendumi u bojkotua nga shqiptarët dhe ndërsa kushtetuta nuk u përkra nga deputetët shqiptar. 10 vite më vonë, kushtetuta u plotësua pas konfliktit të vitit 2001 dhe në shkrimit të marrëveshjes së Ohrit. Shtetësinë e Maqedonisë e para e njohur Republike e Bullgarisë e më pas pasuan njohjet nga Turqia, Slovenia, Kroacia, Rusia, Bosnjë-Hercegovina. Shteti u pavarësua monetarisht me vendosjen e denarit më 26 prill të vitit 1992 e më pas fitoi edhe armatën e vet, e cila ditëlindjen e feston më 18 gusht. Subjektiviteti ndërkombëtar-juridik i shtetit definitivisht u konfirmua më 8 prill të vitit 1993, kur me aklamacion në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, Maqedonia u pranua si antare 181 në organizatën botërore. Megjithatë, për shkak të kundërshtimeve dhe presioneve të Greqisë, e cila nuk e pranon emrin kushtetues të Maqedonisë, antarësimi në Kombet të Bashkuara u bën në referencën e përkohshme ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Në patronatin e Kombeve të Bashkuara, Shkupi dhe Athina filluan bisedimet për zgjidhjen e problemit që ka me Greqinë me emrin kushtetues të Maqedonisë, që ende vazhdon. Në vitin 2005, Maqedonia mori statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa vjet edhe rekomandim nga Komisioni Evropian për fillimin e negociatave paraqasëse me Unionin, gjë që u përsërit edhe si vjet. Greqia pas shembullit me NATO-n e bllokoi edhe eurointegrimin e Maqedonisë, duke kushtëzuar me zgjidhjen paraprake të çështjes për emrin.